Unë shkurtimisht me disa nga informacionet kryesore, një tjetër atentat ndodhi mbrëm në qytetin e Elbasanit. Everest alias Ibrahim Çaka u ekzekutua në lagjën Skënderbej, teksa lëvizte me makinë së bashku me bashkëshorten. Ai u qëllua me mbi 10 plumba nga persona ende të pa identifikuar. Një makinë e djegur që dyshohet jetë autorëve u gjet në Kavaj 2 orë pas krimit. 41 vjeçari është kushëriri Arjan Spahiu, i vrarë në atentat në Belgjik në nëntor të vitit shkuar. Të dy kanë qenë të dyshuar për vrasjen e Gzim Alikajt në 2010 në Elbasan. Everest Çakës disa vite më parë i kanë vrarë të vëllan në Spanjë. Personi me cilin ka qenë në makinë Bledar Birçaj, 40 vjeçari i ekzekutuar 2 ditë më parë në Vlorë, është një efektiv i antidrogës. Ai e shpëtoi plumbave dhe gjatëmarrjes në pyetje tha se nuk kishte dieni për konflikte të viktimës. Dëshmitari tregoi se sulmi i kishte kapur të papërgatitur, ndërsa ai nuk i kishte njohur dy autorët e maskuar. Në makinën tip BMW që drejtonte 40 vjeçari Birçaj, policia gjeti një pistolet që i përkiste viktimës. Autori i vrasjes Mehmet Qemës në rrugën 5 Maj në kryeqytet u dorëzua dje në mëngjes në polici. Marius Dema në gjendje të rënduar tha paraqitësve se viktimën e kishte shok. Sipas tij, vrasja e 27 vjeçarit ndodhi aksidentalisht kur Dema i ka drejtuar atij pistoletën për shaka. Në pranga janë vënë për moskallëzim krimi edhe disa të rinj të tjerë që ishin në tavolinë me ta gjatë vrasjes. Tre minatorë u asfiksuan dje në një nga galeritë e kromit në Martanesh. Njëri prej tyre u asfiksua fillimisht nga gazi që u shqyrua gjatë saldimit në gjenerator. Më pas u asfiksuan dhe dy kolegë të tij që hynë në nën tokë për ta ndihmuar. Mekaniku shoqërie Lezi është sjellë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, ndërsa dy punëtorë të tjerë ndodhen në spitalin e Bulqizës. Dy të rinj u arrestuan nga policia në qytetin e Durrësit gjatë një operacioni antidrog në lagjen 13 në zonën e plazhit. ABC ka siguruar pamjet të arrestimit të 29 vjeçarit nga Albasani Bilson Memimi dhe 30 vjeçarit nga Durrësi Erges Shehi. Uniformat blu sekuestruan edhe 1 kg kokainë që ata e kishin me vete. Sipas policisë, dy të arrestuarit kanë precedent penal në fushën e narkotikëve. Gjatë operacionit Memini dhe Shehi tentuan të ikin policisë, por u neutralizuan nga efektivët blu. Presidenca portugeze e Bashkimit Evropian nuk ka një datë për konferencën e parë ndërqeveritare me Shqipërinë. Zyrtarët e Brukselit deklaruan se procesi do të nisë njëkohësisht me Maqedoninë e Veriut. Në konferencën për media krerët e BE u pyetën nga ABC edhe për zgjedhjet e 25 prillit. Kreu Demokrat Lulzim Basha ri përsëriti qëndrimin se nuk do t'i njohë rezultatet e zgjedhjeve të 25 prillit. Në takim e strukturat e partisë në Durrës, Basha theksoi se do të vazhdoj përpjeket për të ndryshuar regjimin në vend. Komisioni Hetimor ka kërkuar që presidenti Ilir Meta të paraqitet të martën për të dhënë dëshmitë në procesin e shkarkimit të nisur nga 50 deputetë socialistë. Komisioni Hetimor tha se në 24 maj do të votojë raportin përfundimtar nëse Meta duhet shkarkuar për rolin e tij në fushat që Partia Socialiste e quan antikushtetues. Ulet ndjeshëm pozitiviteti i rasteve të regjistruara me Covid në 24 orët e fundit. Ministria e Shëndetësisë bëri të ditur se nga 2956 testimet kryera u zbuluan 50 raste të reja me koronavirus. Në 24 orët e fundit u mbështetën 4 pacientë me Covid të moshave nga 64 deri në 78 vjeç. Në spitalet Covid është rritur numri i pacientëve në reanimacion dhe në intubim, edhe pse numri i përgjithshëm i të shtruarve është ulur në raport me një ditë më parë. Veshë në shkurtimisht disa nga informacionet kryesore do të ketë vetëm pak publicitet, për më tepër informacion, ju mjafton klikoni në faqen e abcnews.al.